Ku po shkon? Baba erdha? Erdha, hir mrena. Hir mrena se i kom dy llofe me ty. Qa po? Hir mrena mos më vet kurgjë. Ec mrena. Hajde po, fol. Çka po? Duke pak nervoz diçka. Ulu, ulu. Nervoz, ha? Një nervoz, po po du mu tranu, djali jem. Qa po, po? Me foto, me fakte, për hush mi ka gjujt. Ti me motrën e tij, a? E po, po. Po. E çka tash? Bob, të kom thonë ma herët, mos më përzi n'jetën. Po mos më përzi, djali jem, a? Mos më përzi n'jetën, a? A, more djalë, more, pa je more normal? A është e vërtet? Po, e vërtet është. Po dal me Artën. Edhe Artën kam me pru si nusën qët shpi. E, more djali jem, more djali jem. Po ty të kanë dalë krejt met pej kres. Po Ragipi. Ragipi i gjallë i dekun, kurrë s'ka me lonë këtë punë m'u kry. Kollaj more është. Nuk më jep me qef, jam marrë me zor. S'ka çka me filozofu këtu. Me zor. Po qysh more me zor, more djali jem, po ku merret more nusja ditë sodit me zor? Po ku je more tu jetu ti? A je në realitet, a je tu po filma? Bob, unë Artën e du. E du edhe s'jam tu dash me hik dorë prej saj. Jo krejt jeni bo bashkë, e po doni ma nal fatin mua. More ti a pe din, more çfarë telashe je tu na pru. Motra jote, Venera në prag t'u da. Me burrin e saj e ti don me ia marrë motrën. Po Ragipi kurrë s'ka me lonë këtë punë. Ajo është punë e jemja, nuk o punë e juveja. Unë merrna me atë punë, jo jo. Jo, more bir, jo. Venera o çika jem. E unë shumë shpejt ku me pru në shpi tem. E ty s'ku me të lonë ma qitë ftyrën poshtë me këto budallaki tua. Çka je ka don, more babë? Po do me m'la beqar këtë jetën, a? Dhe more po du me pas jetën tem. Don me pas jetën tonë, a? Po jo djali jem me bo hasmi me Ragipin. Nuk ka nuse me zor. Nuk ka, merr vesh. Nuk vendos ti për mu. Edhe nëse s'me jep Ragipi çikën me qef, unë apet pej asoj nuk hjekna. Veç një dije more babë. Tash jam i zoti vetit. Aj, me detaj. Po kush e paska mush krejt kështu? E, more bir. Hajde, ndre. Te i poshtë, zoti. S'ku të së me të fëmijë, Hajde në mrena, që i ka ban këtu? Hajde edhe na qëtë kaj kafe mirë janë nxehun pak se ftoft. Çu, çu. Po çfarë tini mrena më po më sa pa gruan të losh. Po hoqë çto se shkurt e kam. Hajde se edhe mirja po ça po nale treneri gjithë na bërë. Hajde mrena burr kaj kafe. Po në pra burr, po në se shkurt e kam se nervoz jam. Kërka hiç s'di, hiç hiç më. Hajde Riner, kallzom burr çka ki, a je mirë? Çka me ka mirë Ardian? Nervoz jam tim. U zatejta me Tofën, edhe i kallzova. Po e din ti qa u bo se. E çka i the sakt, qysh reagoi ai? Unë i kallzova Ardian, fotot që mi dha ti. U çu ai në kry veti, desh lujti njeri. Jo montazh, jo. Që si sa është pa lidhje. E tash e more vesh, a? A do çdo gjë në sy të botës? Po për Venerën, çka tha sakt për to? Mu do, tha, me njëherë prej sajna. Që kjo më mu më ka prej mas furti. Me ardh Tafa e me kqyr m'u nda mu prej Venerës. E, do me thonë mor fund, kjo dashni kaq e madhe që ish mes juve dyve, a? Rinar, po thu që s'ka kthim, a? Po çfarë kthime more? Po tu përfundu martesa jem. Po tu përfundu jeta jem, o Ardian. E është tu ja nis një jetë e re mes Albionit e Artës. E kjo farë pune, veç sherr e bela ka me na pru. Këtë sen jam tu e ndi une. Kadal burrë, kadal se je në panik e s'po din ça po thu. Mos e le mendjen me t'ik. Kadale se ja bojmë një farë zgjidhje kësaj farë pune se s'ka maru bota qëtu. Po çfarë zgjidhje Ardian? Venera po dahet prej meje. Po ma lëshon shpinë, sherri babës e nanës tem. Krejt prej presionit madh që e ka. E Arta tradhton, del me Albionin, mu po më përqeshet familja, o burrë. Baba jem me më rrejt mu, Tafa me marrë çikën e vet, me më lo mu pa gru. Unë jam met mes dy zjarrve, o vlo. Jam ka kallna për mrena. Po kadal bre Rinar, veç kadale vlo. Hajde kallzom, çka do me bon tash? S'di bre Ardian. Amo njo jam tu e dit, që diçka ka me kërsit. Veç kur të kërset, nuk ka me pas mo kthim mrapa. Kadal, kadal, kadal Rinar, ngë, unë e kam me të nimu, qysh e tek nuk e di, veç ti mos u ngut me gabu naj sen. Munohu njëherë me kuptu ku a problemi, mos i merr krejt fajt e tjerëve, o jaran. Ardian, a di ça tu më djeg mu ma s'shumti? Që krejt jetën kum luftu për Venerën. E kum duru babën e nonën, komplet familjen tem, veç për me majt qët martesë. E mirë, tash nisja meno qartë. Mos e le Tafën me bo lojna politike me ty. Thirre Venerën, ulnu bisedoni çka u ka dënë ajo. Tani nisja me vepru. Po e kum bo burrë. Po ajo veç po do m'u largu prej shpije. Po nuk po largohet prej meje, po prej ferrit që ja ka bo baba dhe nona. Edhe unë e meta mo pa fjalë. Çka me i bo? Ngë bre Rinar, veç di me thonë që kujdes çka po vepron se pej qitashit kanë fillu problemet m'u zmadhu shumë. Qësoj po i tutna vallahi. E për qëta po bona nervoz e i farë sikleti po më kap gjithë. Miranda. Ha, burrë. Po du me fol me ty para se me shku te Venera. Hajde, për aj kufta. Venera sot vjen n'shpi. Po du me kon krejt mirë e çdo gjë në rregull. Po vjen? Sot? Pash zotin Tafa po vjen? He, bre Tafë që ma ke hek një gur t'ron pej zemrës. He, shyqyr ma përfundimisht po dahet prej Rinorit. Po vjen n'shpi t'vet. Po, gruja. Venera po vjen n'shpi. Po dahet. Unë kesh folja me Rinorin, i njëjti, s'ka ndryshu kurgjë. Dhe kurgjë të re s'më tha. Ani çka të tha, çka i the, a u arsyetu naj sen a? Asnjë sen. Veç që ka hjek dorë prej krejt përgjegjësive. M'i pruni do foto. Çfarë foto? Do foto të Albionit. Të Albionit? Ku ku Tafë mos më thuj që ka bo naj farë marri Albioni? Jo, bre gru, jo, s'është ajo çka po men ti. Albioni është muhabet tjetër. E për ato foto që m'i kallzoi Rinori s'du me fol sot, a u morëm vesh. Sot është diskutim veç Venera, edhe veç Venera. Tafa po thu që s'ka kurgjë prej qatyne lojave të vogla që i bën Albioni, a? Se ti qashtu e the? Pasha zotin të merrin shpirt ma shtine. Hmm. Mos u merr sot me këto tema. Na sot do të më marrë me Venerën, me konë burri i Venerës. Kurgjë ma tepër. Ani, ani, se po çona edhe unë po bona gati me marrë edhe Albionin, se s'ka logjikë me shku na pa ta. Jo. Pse jo? Albioni s'vjen me neve dhe kama e tij kurrë mo s'ka me shkel në atë oborr. E di unë pse. Qysh be burrë kurrë ma? Mos pe tepron pak. Ti e din që Albioni është gjaknxehtë. O, Miron, nuk pe ndaloj Albionin që është gjaknxehtë. Po është diçka shumë më e madhe. O, Tofë, çka ka bo? Tash as frymë s'un po marr. Qysh ma e ronë mër burrë? A je tu e di ça je tu fol a jo? E di unë. Edhe ku me të kallzu. Po jo sot. Do me thonë Albioni paska bo diçka me foto me Venerën e me Rinurin, a? Tash, mjafton me sot. Ani, ani. Për hir të Venerës, nuk po insistoj. Veç edhe ti mos ju qas tani djallit me nerva. S'jam tu fol me nerva i gru. Po me men. E Albioni ka me pas me mu punë, jo tash po ma vonë. Sot pe marrim Venerën e pe kthejmë n'shpi. A është naj sen keq, Tofa? Mos më thuj që e ka fy naj sen Rinuri, a? Zot na ruj me prek me dorë. Hmm. Tash për tash s'tham as po, as jo. Kur të vjen Venera, ajo të kallzon vetë. Çka me thonë, Tofë, çka me thonë, hajt. Krem, me rëndësi është që Venera po vjen n'shpi. Le të vjen le të qetësohet njerë, e tani tjerat i krymë ma vonë. Ani Tofë, po shkojna. Veç unë e te pa Albionin. Pa Albionin. Ani. Edhe diçka po të them. Ha. Kur të vjen Venera në shpi, mos prit që kena me pas sot gëzim. Ani se dhe unë po çona p'i ndrroj qëto tesha po bona gati. Hajde. Veç mos më vjen në që shekiza. Jo, jo. Vener! Orta! A jeni aty? Hajde bre çelne derën. Mos u bëni kishe nuk jeni aty. E di që jeni në dhomë mrena. Hajde bre mos më luni kësi lojna, se s'po du m'ju bërtit. Vener! U çelma derën, mos ma prish ditën, se masanej kom me ta prish javën, apo një qa po thëmë. Çele derën! Lume, a ta ka marrë dera inati e nuk po të çilet, a? O Ragip, hmm. ato dyja janë mshel mrena në dhomë, e s'po folin hiç, janë tu bo diçka ato dyja. E kanë mshel derën me çelës. Kush e mshel derën me çelës në shpi t'vet? Hajde, kush? Kush e ka mshel derën me çelës? Po, Arta dhe Venera, bre. Oj Lume, me rëndësi janë të dyjat mrena. Kjo neve na mjafton. Qysh bre Ragip mjafton? A e din bre çka janë këto dyja kur të bohen bashkë? Njona benzin tjetra zjerm. Këto veç bojnë plane, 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 plane çuditshme. Janë mshel mrena, s'pe çelin derën. Oj Lume. Janë tu bo diçka këtu. Ngo çka po të tham. Mos u merr me mendime të liga. Ndoshta e ka naj hall, ja ka njëna tjetrës. Ndoshta Venera ka naj sekret. Ndoshta Arta ka naj sekret që nuk dojnë me ditë na. Lejnë të flasin çka të dojnë. Me rëndësi që janë mrena aty. Janë në shpi. Hajde, hajde lej. Jo, jo, e di unë çka janë këto dyja. Se kur të bohen bashkë këto, ka me ndodhë diçka patjetër. Oj, Lume, lej. Lej, po të thëmë, hajde që të më një kafe. Dalin ato, kur t'ju soset inati. Hajde, hajde që të më një kafe. Hec. Orta, Venir, hajde bre të lutna. Çelma derën, çka jeni ka bëni aty mrena? Ja. A jeni mirë bre? Myta tu folë në derë këtu. Ma mirë po shkoj te Ragipi. Oj Lume! E me ardhë. S'e di qysh kanë me më punu kam me ecë. Kur dal prej kësaj shpije. Vallaj frymë s'po muj me marrë. Venire, merr frymë pak. Mos u dorëzo tash. Bëju e fort bre, se kështu nuk shkon. Me dhunë, me britma, me tutë s'jeton njeri. A e nive Lumën, qysh bërtitke. Veç sa s'e thej derën. Po e niva. Edhe e presha çdo sekond kur po çelet dera e po hin mrena. Ajo s'bën, s'bën me ditë që unë sot dal prej shpije kurqysh. Jo, jo, kurqysh nuk do të më marrë vesh. Nëse e marrin vesh, krejt plani bjen. Kur t'i palojmë teshat, e që shkojmë në salon, derën e dhomës e mshelim me çelës. Se ajo s'bën kurqysh mu hi me pa kuferin. Qashtu ja bojmë. Disa djem me marrë topa me Mirandën. Jem lojës me sekonda i Venera. E Rinure Ku është ai se Sot s'e kom ni zonin hiç nëpër shpi Rinure Ai veç po sillet në bërë Nervoz e diçka Se me konë t'ja një zemra Që sot gjithçka mbaron. Gjithçka kryhet mes meje mes tij. Venir, a po nihesh keq? A po mërzitesh për të? Po, nuk jam pa zemër. Ane e kom dasht. Edhe e dua mo. Kom prit ma shumë prej tij. Shumë ma shumë. Mirë. Ki ditë ki me kujtu gatë. Veç të lutna, mos e lën faj vetën. Nuk je tu bo kurgjë keq. Ama qështu nuk jetohet. S'jetohet qështu. E tashti, unë e shkoj, ti jet këtu me Lumën. Pa emno qa, qa bën ajo kur të merr vesh që ti më ke nimu mu. O, ty mos ta nin për mu. Unë me ty jam deri në fund. Nuk muj mo. Nuk jam ka muj me këtë farë situate. Diçka ka me ndodh sot. Jam ka e ndjej. Jam ka e ndjej me shpirt. O Rinor, hajde djali jem se ta kom qitë një kafe. Mos u sill nëpër oborr si pa kry. Vallaj, bash po më çudit, a? Që sa vjet ti këtë shpi, kurrë kafe s'ma ke qitë. Bile as filxhan me dorë s'e ke prek. Qa ka ka bo sot? Lej bre llafet, se s'është dita për fjalë sot. Po, hajde pije qit kafe se të bën mirë. Na, po ma ndjen zemra se diçka ka me plas sot. O Rinor! Rinor! Lume, a u lodhe, a je mirë? Mirë, Rinor, a po vjen me mu se du me çu me ndreq telefon edhe pim kaj kafe se du me të kallzu diçka. Non, po dalim me Ardianin e ty të boftë mirë kofja. Hej, hej, o Rinor, Rinor! Ishalla e run zoti ki djalë, se kërka s'është me men. Zoti hajr, s'di çka do me na gjetë sot këtë shpi. As një cent xhep s'e kam burrë. Ty be me nxip peshty qështu. O Rinor, 100 herë të kum thonë o burrë, mos ta ni këtë llaf. Sa tu më kish mu shok, kurrë ti pa bukë n'dorë s'ki me met. Kupto këtë sen. Po hajde shkojmë kafe edhe të kallzoj këtë planin asaj punës që e kena nis, qysh ka me shku. Vallahi s'jam, s'jam tu di ku p'i çoj met. Rinor, kupto, këtë materialin që kum porosit prej Turkisë vjen qito 2-3 ditë. Edhe veç kena m'ja nis punës. Këtë çka po du unë është me pas ty në krah djathtë. Le për shuk jam mos mos baj gore këtë me mu. Të edhe jam me nervoza me sene, po po bën ai gore me mu. O pasha zotin, këtë që po tham me vërtet është. Materiali qito 2-3 ditë ka me ardhë. Na veç kena m'ja nis punës edhe po menoj që fort ka me na kam kjo farë pune. Bile ty, ka me të qitë shumë dritë. Po hajde more për hajde na këvë, bro. E ishalla po na ecë më hora. Haj paçe ishalla, po hajde na shkojmë në kafe, edhe i qesim këtë sene n'tavolinë, çka të konvenon edhe çka s'të konvenon. Edhe veç m'ja nis punës Rinor. Po hajde. U ardhë koha mu në kamp, më. Hajde bre gru, çka vonove kaq shumë? O që irda, Tofa. O pasha zotin. Nuk mujta me dalë prej derës shpis. Pa u lutë zoti, bolle, shumë me thone. Ishalla shkon mirë gjithçka sot, pa problema Tafë. Kjo punë s'ka mu kry let, gruja jem. Veç me telashe. Veç besën po të jep. Unë jam gjendje gjithçka me bo për çikë tem. Ama gjithçka. Pash zotin që po të lutna diçka. Mos e lejo Lumën edhe Ragipin me qitë prej vetës. Se kur po del ti prej vetës, krejt shpia po dridhet. Çka bre, po a fëmi unë po dokna ty ja? A budall po dokna? Qyre ça po të thom, kur shkojmë atje, rri ngat çikës, mos e le mu afru ajo Lumja, se boni, i shkoj menja, e me çu dorë para meje, në çikë tem, pasha Perinin qaty e lo. Tafë bre burrë mos fol me fjalë të rana. Ishalla Zot gjithçka na shkon mirë. E veç Venera jonë le të jetë mirë. Amin ishalla. Hajde po nisëm me koftë për herë kjo rrugë. I shkoi poshtë kafja Rinorit. I shkoi kafja. Pe kan kafën, i shkoi jeta dam djalit tonë, ti pe kan kafën. Le pa zotin Lumën. Arta, pse s'ja çilshi derën Lumës? E kishim mshelë me çelës. Çka ishe tu bo mrena aty? Mo, Venera, ke kam i ndreq vetllat. Vetllat? O Ragip, lej, mos i merr në pytje, se shkoj unë qetash në dhomë, edhe e shoh ça po mshefin këtu. Ort! Vener! Bjema çelësin e derës! Mos e ka marrë more atë arin e nusnisë që ja kena ble, atë unazën e shtrejt. Çfarë men ka kjo e merr e çon e shet? Zot, kjo do me na dalë edhe ma e zezë se që ku menu. Kush e ka mshel derën në dhomë atje? Kush e ka çelësin? Çka është ka ndodhë me juve moj, a? Po i nonë, qa po dohet çelësi i dhomës të Venerës? Lene bre çikën rahat. Arta, mos ja kthe fjalën nënës. Nënë e ki, nënë. Po merr vesh. Po babë ju krejt të mirat ja keni nxjerrë prej hune Venerës. S'ka ditë që s'kam prej juve. Arta, çka do që është në këtë shpi, është e jona. Edhe dhoma e Venerës është e jona. A po ngon? Nuk i ka pru kjo prej babës vet, po i ka gjetë këtu, tanë të mirat e Zotit. Po babë, krejt mirat i ka gjetë këtu, po ju ja keni bo ferr. Venera, mos e ke marrë dukatin në dhomë, qata dukat që ta kena ble për dasëm. Ata dukat që ma ki ble ti mu për dasëm, e ma ki vnu në dasëm, unë e kom shiju veç atë ditë, veç ditën e dasmes. Pse? Se ma ke qitë dukatin prej natit kunata e prej natit kojshive. E ata dukat e ki marrë e ki mshel në dhomë tane e sytë e mi nuk e kanë pa kurrë me sy, as dora jeme prek kurrë më nuk e ka. Dukatin. Hej, hej, qa po don qaj çelës te ti? Jepma mu çelësin. Ama këtu? Çelësin nuk ta japi se është i jemi. Ama çelësin se po çona po ta marr me zor. Ama këtu! A pe sheh? Po shihe që diçka janë tu mshef. Çelësin nuk ta japi. Është i jemi. I jemi është. Mori mos më shti se çona me zor ta marr. Oj no. Oj no, mara mos ja tepro bre. Le çikën rahat. Ej, boll mo. Boll. Për ditë biseda të njëjta. Marre mi jo. Ah, Ragip. Diçka është ka ndodhë, diçka e madhe. Se Venera nuk po rrin mo si përpara. Ka diçka, po s'o tu kallzu aja. Oj, Lume. Nuk është halli çelësit. Këtu shumë shpejt ka me krisë diçka e madhe. Hajde mirë se vini. Jam ardhë me marrë çikën. Ku Venera? Çu Mirandë, çu shko bjere çikën n'sallon. Çu, çu. Çka është kjo sjellje Tofë? Çka po vjen n'sallon si kapadai? Ragip, unë kom folë me Rinorin. Unë jam ardhë me marrë çikën teme, edhe s'e lo asnjë minut këtu. Rinori s'ka kallzu kurgjë? Nuk jam ardhë këtu me folë me gra. Jam ardhë me marrë çikën e me hjek prej këtij zullumi. Kurgjë ma tepër. Bob, a po shkojmë? Menjëherë çika jem. Ka e kem mësy o zotni? Venera është reja jeme, nusja e djalit tem. Venera është çika jem prej këtij momentit, e nuk është mo nusja e djalit tënd. Venerë, sen nuk ki me marrë prej kësaj shpije. Krejt jon ble me pare tona. A, po kallzon dikush, qa pa bëhet qëtu? Ti e din fort mirë çka o tu ndodhë këtu. E Venera, a je sigurt? E sigurt. Po veç bani dole prej ksaj dere. Mo kthim mrapa nuk ka. Bab, a shkum? Menjëherë. Kon hala më këto bëj, që ma ke shkatërru jetën. O Taf, ndale këtu. Ke ardh si kapadai n'shpi teme. Kjo punë nuk merr fund me kaq. More vesh. Qyre Ragip çka po thom? Çka po më thu? As mos ma nxin rrugën, as ta nxo. A u morëm vesh? Hup more sytë mos t'i pafsha. Shkofsh e mos u kthefsh, kurrën e kurrës mos kofsh e lumtur. Kurrën e kurrës, hiç. As mos meno me kthy mo kryt anej. Hajde, ec. Ec.